Opozita është organizatë, është parti politike në një farë mënyrë ose grumbull ose një numër partish politike që i bashkon opozitës edhe kontrollit apo kundërshtimit të qeverisë. Opozita nuk ka ushtri, nuk ka polici, nuk ka instrumenta të pushtetit, ka vetëm instrumenta të demokracisë. Kush janë instrumentat të demokracisë? Është kontrolli i qeverisës përmes parlamentit dhe e drejta e fjalës në parlament dhe e drejta e fjalës në publik. E drejta e fjalës në parlament dhe kontrolli i qeverisës përmes parlamentit është neutralizuar tërësisht nga qeverisja dhe nga majoranca që ka parlamenti, po edhe nga drejtimi administrativ i parlamentit. Nuk ka ndodhur në historinë e parlamentit pluralist në Shqipëri që 26 deputet të Partisë Demokratike ose 26 deputet të opozitës, qoftë kur ka qenë Partia Demokratike në pushtet, qoftë kur ka qenë Partia Socialiste në pushtet, të përjashtohen nga parlamenti për shkak se kanë kundërshtuar vendimarrjen e drejtuesve të parlamentit. Kjo është një gjë e cila del shumë larg të konceptit të argumentimit logjik. Nganjëherë të duket krejt të duken të pafuqishme dhe veprimet për ta kundërshtuar ose për ta argumentuar rreth kësaj çështje, sepse që nga fillimi deri në fund ky është një absurd në demokraci. Është një legalitet në një vend diktatorial, në një vend ku një qeveri ose një parti e bën pushtetin, i bën të gjitha ligjet, por në një vend si Shqipëria që është antare NATO-s, që ka 30 vite në ekonomi tregu dhe demokraci, kjo është absurd. Dhe nuk ka kontekst ku ta vendosësh. Kështu që ça ngelet opozitës? Opozitës i ngelet protesta, i ngelen ato instrumente të cilat ka një opozitë në demokraci. Domthonë qendresën dhe protestën e vazhdueshme për të arritur të qëllimet e saj. Mjafton vetëm ajo çfarë tha sot që zbardhi sot nga mbledhja e kryesisë së kuvendit deputetja Jurida Tabaku. Kur tha se pas kërkesës së saj për të marrë parasysh komisionin hetimor për çështjen me Gonigal, përgjigja që u dha asaj ishte se Biroja e Kuvendit ka rrëzuar ose ka bllokuar ligjin për krijimin e komisioneve hetimore, po kjo është e tmeshme. Kjo është e padëgjuar. Kjo është nuk mund të flitet edhe ta thuash me gojë pa le më ta marrësh me vendim dhe ta thuash në zonat publike, domethënë të komunikimit publik, një gjë e tillë është e tepërt. Është të thuash që një kryesi kuvendi ose një byro e kuvendit